Ma muj? Qysh e Sadria? Mirë është vëllai, ka nisë tash me marrë veten. Po lyp mi çu në shpi. Ani nosht, përcille deri dikun edhe le shkon n'shpi t'vet se e presin. Kapedan, e di se m'u kujtu ma herët. Ha, fol muj. Kujtohet që thojshin katunarët për një farë burri me maskë që po sillet nëpër katun. Po? Mati s'po folet për ta, s'di gjo çka u bo, s'pe përmen kërkush. A ke mujtë me i ra n'fije se kush është a? Jo, s'pe di kush është veç. Po ma merr menja ai kur o pa maskë, shkon apet në katun e s'un e heton kërkush. A mos është një që e kena pas njek na një here, një që i ka pas mathun dhe qerot pleshta. Bash qaj është. Në qoftë se nuk kena mujtë me di deri tash se kush është, ai muj me siguri ka me dal apet. Kam me ngarku me diçka tjetër. Po kjo puna e Sadrisë bre po më çudit qysh e lëshoi Ratko. Bash po du me ditë pse. Qysh më tha Sadria mu, aty ish pas shku Xhaferi. Siguri ai ka thonë me lëshu. Valla bre edhe kjo puna e Xhaferit, as dreqi s'un i bjen fije. Sa mushet menja me dal një ditë me ja nxonu dhe në me ja fali fishek, veç kur çohet e bën një punë të hajrit bash aty ku nuk e pret. Që besa pesi ma ka pshtu motrën edhe mu qashtu po më shkon menja.